Rob. Ma mirë me nejt një muj pa shi pidh, po di që kapi pidh taman. Më prishi punë, më la pa pidh, rob shimja. Të dalë të fol për njerëzit, njerëzit se s'mojnë pjesë në TikTok. Si e të fol për tjetrin, ti ku s'ka lidhje me TikTokun fare, vlla. Është thjesht personazh, e shef me account, me accountin e vet, se na shef nga si shumë i fjalë, si telespektator. Mari Karsja. E arë vlla, njeri ju ka kupton ku s'do me s'është na për live as na për sene, mos e për ne. Vari Karin. S'ban ashtu. Ajo është telespektator, a kupton? S'ke nevojë ma nxjerr, a kupton, në publik. O zoti mos sa e mirë që nga më shpirt. Sa që është mërzitur këtë mu. Ma kishte bo zoti rrisë që ta. Kisha ik dona TikTok, ish shkruani pa komenton. A ka rënë lesi i gubon. Pas ka dhe kufje. Zysha të prish punë, por ajo shejtane. A shejtane, qa pidh motër, më tha mu shparë, tha. Ha, ke si në gjan, jo, tha shku pa të me qitë, tha shqip ki prish punë, mu vari kajnë, ha sa mirë, më tha mu. Qa legene, qa ordinere themen. Ka me fut me qif sharëp në pjellë. Të mi bataria, mërë, por ato arë që e mërë, por o ti ajtar, do shoku, se na lesh këto. O ti, qa kemi tjere? O ti Brukseli. Hajde ardhe, pidhrëpsh. Po jam tu ardhë, ma dërgo lokacionin të shifsa motrën, dërgo lokacionin. Rrëpshir. Dërgo lokacionin ku je, Bruksel jemi. Dërgo lokacionin. A fus Discordin goj, o pidhrëpsh. Do të shkin në gojë do të shi, ba e mend, ma dërgo lokacionin direkt ku je. Kam di një orë të prit mër pidh Po motrën. ke pidhrops, mesazhe pse nuk përgjigjesh, rrëpshir. Hape kamerën, hape kamerën, hape kamerën. Hape kamerën, ta Dërgo lokacionin, dërgo lokacionin të vim. Qifsa rob, po di qifsa mo, do të gjej. Jo të hakarë, nënë e motën vdekt familja. O, zot, qoftë nata funit në jetën teme që jetoj ose jetosh nesmin e gjithë jetën time në burg, e kam kap shpar karin që kaq, ka dalë edhe koka jashtë, nuk po them këtë koka 100% jashtë, po një pjesë e madhe e kokës ka dalë jashtë, që kaq e kapa shpar karin, nënë e motën, dy të kap e kam. A i të kuptu unë ta shi motrën pjellë si shqip me kartë re, rëpqim. U motër shkërdhim. Po, më bëni kujdes se çua, se ta merrem gojë çaj, ha? Ju hakarin. Qa ka vonë zysha në story? E pe qa ka vonë zysha në story? Qa ka vonë? Ma shifja pak zysha në bish? E kam një pilot që tonon me motra, është pilot për këtë gjona. Ta ka bo zoti rreskër. E rrej me kërë me që të lli ti për shumë. A i të rrulesh, po normal. Mi di rrulesh të boleve, se më ka ngellë një kështu. Ha? Ko pasati. I don't like. Sorry. Ah, okay. A, e pash. Kje shumë të drejtë, thot, të uroj, thot, qish sa më shumë, thot. Që thot zysha, kje shumë të drejtë, thot, të uroj gjithë të mirat i pa harrueshëm. Yes, I'm done, rob. Që qivi kam bo me unë mo. Vdek familja, plak që deri në fund që e kam qi, pidhin ja ka maj. Ja ka majt pidhin rob të motra. Por bish, vdekshin rob në si pozicion mrapsh, më ja rrës karin kam mrapa, nuk e pranotë dot, o vlla, ja fuqa e hiqte o vlla për tiste. Vetëm pash, ashtu ku hapte kamët e pranote. Kur e shit të bashku ka radhë. Po qa thu më, po lisa kam më vdek familja kaj, se po thu ti qa kajnë të thonë ky. Rëp të motrat, edhe vetë bëj habi, thëm ka kaj më ka bo kare që ashtu. Orë thush o vlla, i ki fut në një gjone, një ndërhyrje. O miko, e kam hedhi e kam e quj video ati qa kaj Gresës e banditit, e kam pas 90% që 95%. Edhe del kaj që ashtu, po rrugë, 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 si kaq? Si me që të kap duhet që ashtu, që ashtu pa kari. Shia motrën. E mos ma qani live si shiva motrat. Rrëf Samal, respekti gjithashtu, të rritë zoti. Faleminderit për respekt. Ma ka bo zoti rreskë, pse njerëz mirë kam. Po ato arë që i mërë, po që me taksi, që ato arë që në kama? Andrea. Ha. Apo ka frikë? O Sara, selam aleikum, you have a Nice kid. Çon kam ropa se kam pasqyrë aty po. Hajde. Ku je më? Alo shpirt. Uli sa aty në tokë. Edhe ti po fullor që sojt se paska element princeshë edhe veç nga e bukur. A? I fusim si vlonjate. Sa kam vu që t'jem bukur këtë botra. Ma ka bo zoti rris do dhe modë. E, që ki po në që o bish? Hajde më të vizitu. A një vizita o çuna? Sa virale. E, që ja modën sa virale ke pas video që aty të të nxjerr. Që janë nxjerrshe? Ti ju bë kështu gjasën, që i bëjë? Hajde më rrishit ne. Hajde se sot kërgjë o bish. Sa të me pi, se vetë mi paguj. Hajde. Pyete sa të me morë, në këtë rast. Ha? Që ka më pikë, valla? Që s'ka o bish? Që ka pom seris? Këtë e i ka këto. Po mos jo. E, ma.